Mirëmes. Bora Zemani flet hapur për Donaldin. Episodi i Big Brother VIP, kur Bora takoi Donaldin brenda shtëpisë, ka dhënë emocione shumë të forta për publikun dhe vijon të jetë një nga temat më të përfolura. Kujtojmë se prej vitesh Bora dhe Donaldi ishin në një lidhje e cila përfundoi para afro 6 muajsh, por takimi mes tyre në shtëpi dhe puthja që shkëmbyen dhan sinjale se dysha do të kthehen sërish bashkë. Gjatë prezantimit, Bora është ngacmuar nga Naimi në lidhje me historinë e saj me Donaldin. Ai ka thënë se të gjithë shqiptarët po presin një sinjal. Nga ana tjetër, Bora është përgjigjur: "Të presim pak, se dhe unë po pres dikë."